ishte fundi vitit 1924, ndodheshja në qytetin e Shkodrës dhe botoja buletinin e korparmatës 3. Në mëngjes do të nisesha për në Tiranë me Hysni Kapun, se ai kishte ardhur që të merrte për të botuar gazetën Bashkimi. Unë i kundërshtova, por ai më bindi duke më thënë se isha gazetar dhe shok të kishin ngarkuar të merrte me vete. I thash se unë kisha një shok të vjetër, Bedri Pejani, intelektual dhe adetar, me cilin për herë të fundit isha takuar në Paris më 1939. Ai më tha që ta merrni me vete në Tiranë. Dhe gjatë gjithë rrugës Shkodër-Tiranë, Bedri Pejani fliste për situatën në Kosovë dhe për tradhtin ton ndaj kosovarëve. Kështu e nis rrëfimin e tij shkrimtar i shquar Petro Marko. Kur arritëm në Tiranë, Hysniu i tha Bedriut: "Të gjitha këto që na kallzove, i shkruaj dhe jepja Petros." Edhe u ndam. Bedriu në shpura në shtëpinë e Abdurrahmanit, dhëndër i tij, e pritën të habitur dhe shumë të emocionuar. Bedriu pas një jave më dërgoi me vajzën e tij një promemorie, ku shkruan të ato që na kishte treguar gjatë udhëtimit Shkodër-Tiranë. Ishin 13 faqe daktilografuara, i kopjova. Kopjen e majta unë, originalin ja dërgova Hysniut. Nuk e gjej dot kopjen, se jam bastisur dy herë nga sigurimi. Herën e parë kur u arrestova unë dhe herën e dytë kur u arrestua djali. Nuk më lanë dorë shkrime, poezi, romane, letra, gazeta të vjetra e tjera, pa mi marrë. Por do të përpiqen të them thelbin e atyre që na rrëfente Bedriu, që nga Shkodra deri në Tiranë, të cilat i përmblodhi në promemorien që unë ja dërgova Hysni Kapos. Po çfarë thoshte promemoria? Dëgjojeni dhe mësoni të vërtetë atë tronditëse. Ju keni bërë një krim fatal, jo vetëm për Kosovën, por edhe për gjithë Shqipërinë. Rat në Gratskën e Titos, ai me Miladinët, me Vukmanovic Tempo dhe veçanërisht me udhëheqjen e partisë suaj që e drejtojnë serbët, i dha të fund pavarësisë sonë. Në mos vënë që ndorë aleat të mëdhenjë s'ka Shqipëri më, por një bie bindur e Federatës Titos. Titoja ja mbushi mendjen Stalinit që të mos pranohe ideja e Dimitrovit për krijimin e një federate socialiste balkanike, ku aty ku do të flitej serbishtja, të ishte Republika Serbe, aty ku flitej Shqipja, të quhej Republika Shqiptare, aty ku flitej Bulgarishtja, Republika Bulgare, e kështu me radhë, për gjithë popujt e Ballkanit. Se Ballkani jetoi afro 500 vjet në të njëjtin sundim otoman, me të njëjtat kanune e zakone. Popujt e Ballkanit nuk mund t'i ndash prerazin në kufi, se ata kanë lëvizur gjatë 5 shekujve, duke e bërë Ballkanin një vend ku mund të gjesh vetëm një popull brenda një kufiri. Për këtë ide nuk e pëlqeu Marshalli Tito, madje edhe Stalini, se po të bëj Ballkani një federatë socialiste, do t'ja kalonte shumë Bashkimit Sovjetik të prapambetur. Kështu që Stalini nuk donte të ishte despot i një popullit prapambetur. Edhe politikanët anglo-amerikan nuk e përkrahën këtë mendim të Dimitrovit. Ata gjatë luftës dytë botërore ngritën dy figura, në Perëndim De Gaulle, në lindje Marshallin Tito, i cili pretendonte të bëhej marshalli të gjithë Ballkanit, sipas dëshirës së Churchillit, djali i cili qëndronte gjatë luftës pranë Titos. Por ja që Titoja nuk u bë dot marshalli i gjithë Ballkanit, por u bë i Shqipërisë. E vërteta është se Stalini i kishte dhënë që ta inkuadronte edhe Shqipërinë si Republikë të Shtatë, por Titoja i zgjuar nuk e pranoi, duke thënë se shqiptarët nuk janë slavë dhe se janë xheloz për pavarësinë e tyre. Këtë e tha se po të bashkohej Shqipëria si Republikë e Shtatë, do të ishte Republika më e madhe, më e pasur, më e fortë, se do të bashkohej edhe Kosova në këtë Republikë të Shtatë. Bedri Pejani pretendonte se ishte dakord me idenë e Dimitrovit, por pasi e pasi vëproi Titoja me agjentët e tij në Shqipëri, ishte më së i sigurt se Shqipëria tashmë ishte e Titos. Tragjedinë e Kosovës, thoshte Bedriu, e shkaktuam ne, se ishim servil, frikacak dhe shërbëtor besnik të Titos, i cili kishte këtu agjenturën e tij të famshme. Kishte Miladinin dhe Dushanin, të cilë kryuan një parti si pas planeve tyre. Sot na vjen turp të themi se një popull me njerëz të zgjuar dhe patriot i ran në gjunjë një Miladini, i cili e kryoi partinë ashtu siç e deshi vetë Titoja. U përpoqëm dhe kryuam lidhjen e dytë të Prizrenit, kryetar më caktuan mua, u bëra edhe prefekt i Pejës. Erdhi i shkreti i emrush Miftari, luftar trim edhe në Spanjë, kryoi një qet për të mbrojtur nga serbët dhe çetnikët popullin shqiptar. Madje ai erdhi në Shqipëri me një thes plot metuar dhe koka të prera fëmijësh të vegjël shqiptar. I solli në Tiranë dhe në shtëpinë e Sad Dishnicës thirrjen Berhoxhën dhe Nakospirun. Zbrazi thesin me koka e duar fëmijësh kosovar dhe u tha: "Ja se që bëjnë druzhë tuaj që i mbani në kra." Pastaj emrushi doli në Tiranë, pa dy kryet qëtnik, i ndoqi dhe i vrau dy para bankës kombëtare. Ma i mund se në fund të promemorjes, Bedri Pejani thoshte:
Hapni syt e qironi klysht e Titos, për ndryshe nuk ka as Shqipria as Kosovë. Pas disa kohësh, Bedri Pejanin, komunistët shqiptar u adorzuan Jugoslave, të cilët e Burgosë. Ky shkroi dy letra, njërën për Dimitrovin, tjetërën për Kolarovin, para se të vinte përgjigje e tyre, ata të Burgut të helmuan. Ky ishte fundi i njërit nga bitë më të shquar të Kosovës e të Shqipërisë, i shokut Fanolit, Hasan Prishtinës, Bajram Curit, edhe i gjithë revolucionarve dhe patriotve shqiptar. Në Tiran, shkova të shok të shtabit, ku gjete edhe Koçin. Enveri më tha se duhet botuar sa më parë Gazeta Bashkimi, prandaj dhe të thirrëm të vije. Pranova me një kusht, kërkova që shokët Enver Hoxha, Sejfulla Malshova, Omer Nishani, Nako Spiru, Imer Dishnica, të mjepnin nga një kurio artikull se i cili, një herë në javë, të tjera do t'i bëja vetë. Më thanë të merja këtë doja dhe të kërkoja çdo gjë, vetëm gazeta dilte sa më parë. Brenda këtyre ditëve, u thash dhe fillova nga puna. Kërkova Rebia Likaj dhe shkova në shtyp shkronjën Bashkimi. Aty gjeta cinkografin e qytet kosturi dhe i thash se duhej të botonim sa më parë Gazetën Bashkimi, të cilin e miratuam dhe pastaj me njëherë e stampoj. Në cinkografin e di vendosa një radio që e mora nga Shkodra, nga depot që zbrazën Jugoslavë. Para vitit 3, nisa botimin e Bashkimi. Kisha si korektor në që priftin e shkret që vdik pas sa kohe. Thirra aty edhe Reshat Agajin, që e njëhja që në rini, të me mërë të lajmet si stenografi mirë që ishte. Pak nga pak po vinin edhe shok tjerë që bashkëpunoni si Remzi Gjeneti, e tjerë që vinin e shkonin si Koljakova, Mark Gurakuqi dhe Bibala, Jusuf Alibali, Enver Fico, por nuk qëndronin. Për fatë mirë, tipografët ishin italianë, faqosi italian dhe ai rotativës italian. Ata punoni shumë, me kujdes e cilësi, prandaj edhe unë sigurova nga një litur qumësh çdo mëngjes edhe të shtunave. U kisha caktuar 200 franga që t'ja shtronin me se donin. Kërkoja zyrë, më thanë të futesha në ndërtesë aty pranë, por unë shkova dhe zgjodha në bulevard një ndërtesë të mirë, ku italianët kishin zyrat e tyre të siderurgjisë. Mora katin e dytë, gjersa ta tikni, pastaj do të merja dhe katet e tjera. Merdhe në gazet publicis të rinj si Astrid Delvina, Mustafa Grebleshi, Osman Bishkemi, të cilët i aktivizova si reporter dhe ishin të mirë. Më vonë erdhen edhe Mustafa Xhaxhiu e Raif Hasani. Ishin kujtimet e shkrimtarit Petro Marko, publikuar nga gazeta Korrieri dhe Forumi Shqiptar. Në Tiranë e sa po çliruar, kishte nisur ndarje e pushtetit me Enver Hoxhës, Koçi Xhoxhës dhe Mehmet Sheu. Faleminderit.